På var ett sätt att se en magin två se ser en magia bohet munet me ndodhon se qasaj personës i kanë qiton ujtë të vdekurit që o pastru i vdekurit edhe ja kanë montu i kanë qitë disa pika uj ose në kafe ose në qaj ose nuj. Edhe ajo tash ka sihër në trup, i ka ato reagimet. Po na pi të regojnë cilat janë sihërt më të forta që i shkatërran, që do të zdi savit me kap, me lidhën, se s'ka shans. Edhe me bu mi thonë për qënë atë hoxha, thët, ti e për hoxh, ti e tremë, të në s'kam kurgju. Ata persona janë shumë agresiv. Nëse është qitin gjill, në he, është qitën pikat e gjakut personit të vdekur. O lazën, për këto gjëra, janë njerëz apostafat që i sigurojnë. Qysh mundesh me siguru ti edhe une pikat e gjakut të vdekur? I sigurojnë ata në spital. Mundet me siguru një motër medicinale, mundet me siguru një mjek, se do të me konë gjaku i cila i ka bon ndesh edhe pi rjedh pi trupit tina, edhe po vdesa i përsan. Që ato pikat e gjaku të qiten he, ose në qorë, ose të kom thirën të ndarë. Pastaj, sirri më i forti që është më i forti që i shkatëran janë pikat e gjakut menstruacioneve të grave. Wallahu. Nëse në shtëpi gjinet ai pamuk i menstruacioneve të grave, krejt shtëpia ka më murë gjinë shejtan, heja më e mire tyne qaj është. Kujdes motra, kujdes vllazën. Çdo nat largone brllogun prej shtëpisë. Sidomos këto çka i përmena. E kështu që nëse është botash me gjakun e vdekurit edhe me pikat e menstruacioneve, ose është bo për shembull, ma praktike pe shpjegojmi. Shkon dikush te magjistari, dhe tonë filonën po du me ndodhe pe burrit. Çka lyp magjistari? Magjistari lyp thet, bima thet, një foto të sajna. Edhe qaj personit cili e lyp emnin e personës edhe emnin e nonës, dine sa e është magjistar. Edhe tash, kur ja qënë magjistarit, magjistari i merë disa gjilpëra edhe këtë në trupin e personit i qëtë në foto. I ngullë në kry, i ngullë në fëtyr, i ngullë në midis, i ngullë në kom. Ku i ngullë magjistari ato gjelpona, ai person ka me pas dhimbje, ai person ka me pas dhimbje. Pastaj, i merë një tri komcora, i thoni, edhe jo, një e qëtë përshamull të fëtyra e qëtë, një në midis edhe një të kom, me bloku. Po ma e keqa që është, Allah e shkatrof tjara bilarimin, ja shpon kryt këto, edhe e qëtë një dry, e qëtë një dry, e mshel dryn edhe qëllë sa të lënë dry. Kur ja qënë qëti magjistari, tash, kjo magjistari kur i bën këtë punë. Mas 12 dhe kjo magjistari, kjo do të me konë gjynëpi pa poster, dishet krejt, hinë në WC, edhe ma e keqja është që Allah e shkatrof të merë Koranin e qilë Koranin, e qëtë në plakat e WC-s edhe shkel me dy komët. Edhe e thirë gjinë në shejtanin. E thirë gjinë në shejtanin, thëtë, ti, me shku në trupin e asaj personës, për shembull mos me lind fëmi, se çdo sihr që bëhet, çdo magji që bëhet, çdo xhin i cili dërgohet te personi, dërgohet me një kusht. Për shembull, me nda pe gruas. Për shembull, mos me pas gjasa me lind fëmi. Për shembull, çdo xhin që dërgohet te një person e ka ai një punë për me kryje. Edhe kjo është, ai xhini tash, ka me konë taj personi. E këta persona janë shumë agresiv, se folë tjetër kush. Folë tjetër kush, sa që shumë i bën agresiv, edhe këta shumë shpejt anë e i bin pishman. Qka bo me mu kështu? Po gjini shejtani e ka prun natë gjendje. Ma e keqe që është anaj. Që e fotografi, mirët dërgohet një varë i cilja me kryç. Një varë i vjetër, hapet vorri pak dhej, edhe futet kjo fotografi në dhej. Edhe thuhet,
qysh është prish trupi këtij personit, mu prish trupi i kësaj personi ose këtij personit në varr. Ata njerëz kanë me kon ekstrem. Pastaj kemi raste. Sirri magjia bëhet me pjesë që ta ka prek trupin. Për shembull, mundet me kon me majic, me çelapa edhe me disa pjesë. Që të pjesë të femnat shpesher hupin. Edhe mundet me ndodhën që këtu pjesë i dërgojnë në përvore. Pastaj e personi vuan. Po është edhe një tjetër. Gjini që këtë personi cili bën sirë magji e dërgojnë gjinin shpitone sa që kërkush ty nuk të vjenas. Me kërkon ti kush të qilë diren. Po që këtë magji që këtë që bën sirë e dërgojnë shejtanin shpitone ti prejnë teshat. Me në gjithë kërë qosh. Krejt ku e kije koridorin ta bën me gjak. Jastaku i fjetjes është i mbyllën, kur e qelë hajmalia është në ta. E me një fjallë tjetër, mundet, gjinet, edhe shejtanit mi t'i prue, edhe hajmaliat, edhe këtë gjistet, e sirët mi t'i pru të shpia. E, kemi pas raste, me një rast, 4 e gjinë shejtani ka pas në trup. 21 vite. Edhe ka thonë, këm pas atë shumë probleme sa që njeriu kur ka kësi smundje vallohë gjithë kënë është një gjindje për me quë se janë këta është një smundje cila nuk shifet edhe shumë i se njerë su besojnë të ta i bona analizat për lukëtet nuk ta kur gjithë edhe një që njerë kemi bona analizat për lukëtet ki dhimbje në lukët se kjo o kjo sirë ma gjio se unë nëzojnë aparatet e mjekësisë në dhimbje në lukëtë dhe shumë e shumë tjera dhimbje që ka janë prej sirët prej magjisë. Kështu që tre e gjinë i nëzirëm me njonin e ndala alhamdulillah, ma ka mësu Allah i foli me ta, i djegi, i kalli, i shkatëraj, edhe tretin e gjinë e bënë muslima. Se qëfar do feje që ka në botë, ndë njëtë edhe për ty në ka. Po, me personin i cili është i prekën për sirit, duhet me folë gjuhën e ati personit. Nëse është, për shembull, Kosovar, folë gjuhën Shqipe. Nëse është Italian, ose Gjerman, ose folët në gjuhën e personit, qka aje flet. E kështu që e pranë islamin, e pranë i fejnë islamin, alhamdulillah për Allahit, e dëshmëj duhet me shtime, dëshmu shahadetin tri herë, edhe mi thanë, thuaj, nuk ka të adhurua tjetër për posë Allahit. Do të me që gishtin. E qënë gishtin vete qënë. Thuaj është edu e la ilahi lallahu vë është edu e në Muhammeden abduhu vë rasuluhu. Thet, dëshmaj, që këj personi që bëndru këtë thet, thuaj, dëshmaj, se nuk ka të adhurua tjetër për posë Allahut. Muhammed është dërgore ti tri herë. Pastaj, masi e pranën islamin, se që këj gjinë zguzën më këthimë e taj magjisore sa e mytë e vranë, dhe të unë këmë dërgu të ju atje, po tash do të mi andru fejnë krejtë, kër i ndruat feja, këj mos ka kontakt, kër gja me këtë grupin e këtyne e gjinëve, tash a okon ortodoks, a okon katolik, apo qëfar feja a okon, a i vishë e pranë në islamin, tash kër e ka pranu islamin, i thojmi, tash thuaj se iblisi, baba i shejtanit është nën këmësimi. Kur ai thet tri herë, iblisi, shejtani, baba i shejtanëve është nën këmësi jemi, ai veç e ka pranu me dalë për këtë trupit. Pastaj i thuhet, ngrite komben e majt, e ngrit komben e majt, aqë shumë, kaqë, kështu e ngrit komben e majt, edhe ti thuhetash. Thuaj, betohëm në Allahin, a i thët, betohëm në Allahin, se nuk do këthena trupin e këti personit ose personis. Për atë arsye shumë hoxhëlar, kur bëjnë rukje, nuk e praktikojnë këta, sa apet i këthet gjini, adin që gjini, i del edhe i hin, si kur se mini që del për birës vete, edhe prap këthejhet. Po kur i thua, mu betu gjini, ose shejtani, thuaj, betohëm në Allahin, se nuk do këthena trupin e këti personit tri herë. Edhe ka thonë këtë fjalë, pasta i thuaj, shejtani, iblisi, është në nënkëmpësimi, kur thetë tri herë, edhe ti thua, apo dënë me dalë tash, me tekbir, apo dënë me dalë,
me ezan, apo dën me dal me tespi doa. Ai tash thet ose me tekbir, ose me ezan, ose me tespi doa. Ose thet cilën dushti vet praktikom. Tash duhet me vet, ku po dhe me shku? Apo dhe me shku në Meka, apo dhe me shku në Medine? Edhe thet po dhe me shku në Meka. Ju bashkan gjitet aty në tjerve e gjinve, në Meka cilët janë musliman. Edhe, kur ti thua, kur thëmune, Bismillahu Akbar, a i me shpeci e lëshën komën port, nëse e lëshën nga dale, jatë ka rajtë. Kur thët, Bismillahu Akbar, pam, më në rani, ti personë që është i gjinosën, i del, ku jam, thëtone, edhe gjinë shejtani ka dalë. Kështu që, kemi pas rast, kur e kemi vetë gjinin, kush i ka bosir ma gji, e ka tërgu personën. Kur e veta, kush o kjo personë, tha gruja pare këti personët. Ky vesh është martu me grunën e dytë. A gruaja e dytë ishte smut. Pastaj e kemi dërguar xhinin në Vorre, i kanë zer ato sene çka janë kon Vorre. Për shembull, ka pas çarapa, ka pas faj, ka pas flak, ka pas disa sene me cilët bëhet ceremonia. Për shembull, xhini ka shkum për me i marrën ato sene në Vorre, unë këtu kom grupu, bismillah, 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 bismillah. Ndalo, çka gjete? E gjeta majcën, bereka, kale, bismillah, kale. Plunin në sajna gjuje dikon ndeti, edhe gjuhet. Kështu që desa ka thonë ma, nuk ka kur gjuheq. Vojgja i bjen kjo që edhe ka e gjinat mirë? Po, pe e gjinve është një grup musliman cilët e pranun fejnë kur Muhammed a.s. E me eshapt e vet e ka falë një namaz, ndukë që kone i qindis, disa një grup e gjinve kalun aty edhe ndëgjun Koran edhe pranun. Po, gjinet musliman nuk i bojnë të vepra, me bosir, me bo magji, se i frikson Allahot subhanahu wa ta'ala. Kurse këta gjin tjerë nuk i frikson Allahot gjelagjër, sa so që ka disa kokfort, sa so që ndoshtë edhe 2-3 dit nga do të menajton, dhe sa dhe bëhet për trupit. Po ka që e pranojnë me në rani me dalë për trupit. Po gjedim që me veti ke morë disa libra dhe miska. Po. A këshë mujtë lutë na me nga tregu për se cilën ndoshtë apëse qëfarë Çka më nësh me bo me to, ose për çka shërbejnë ato? Alhamdulillah për Allahet. Kjo është libri tash numër 5 i cili del rësirët rrëth magjis, që ta kuptoj njerëzit, çka është sirri, çka o magjia, si shërohet. Pastaj, edhe kjo libër është smundja edhe ilaqi, ka shumë ka shkrime cilat unë vet i kanë zerën për shërimi. Kjo libër është si shërot, sirri edhe magjia. Kurse, me veti i kemi marë disa miska për të cilët gjinit shejtanit nuk mund i përbalojnë. Ky është një dru i hudit. Erën e tina i jipet pacientit me e marë erë. Erë i miret kështu. E thith erën e këti miskur. Bismillah. Kur e thith erën e këti miskit dhe bismillah, bismillah. Bismillah. Qka ka energjit keqe për gjinëve për shejtanëve, nuk mund e përbalojnë. Ai pas person, pastaj do të këthen. Kështë që, kjo është dhe miskul i zi, miskul esved, kjo misk, personi cili është i prekun për sirët për magjis, i mirët erë edhe i lyhen. Kjo pjesa i lyhet. Kjo pjesa i lyhet. Veshët i lyhen. Kjo pjesa i lyhet. Balë i lyhet. Edhe që të lyhet. Ma shumë të që me bloku gjinë shejtonin marë deri këto, mos me sulmue. Kjo thirët miskul esfed, misku i zi, ka vlerë shumë të madhe. Personat cilët lyhen me këtë misk, nuk ka mundësi me i prek e gjini ose sirri ose magjia. Pastaj, është edhe një misk shumë i mirë, po nuk po gjinet këto në Kosovë, ky është thirret gjenetul misk, është një misk shumë i fort, së kur personi të lyhet me ta, për para se mora me flajt, nuk ka mundësi as një gjin, as një shejtan, ta sëllëma. Terapia. Cilën terapia dhojna personit më shërue? Se,
vlerën më të madhe e ka terapia se sa që e përcakton. Në cilat mënyra damtohet gjini shejtani? Mënyra më e parë që e damtojmë gjinin shejtanin e damtojmë me leximin e Kuranit. Mënyra e dytë, që personi ku ka dhimbje është mirë me vojtë të lirit. Bëhet masazh dhe thuhet bismillah, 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 bismillah. Kur shkon dhe thua bismillah në këtë mënyrë, vetëm me negisht me mujt me prek një herë, është sikur se më mshu me 1000 kg gjin të shejtanit. Është sikur se me praktiku, sikur se e kemi marrë të lynin ose vjamin e kemi qitën një furtere me zjarë. A qashtu më nëre një shkrihet. Fjala bismillah i vërbon gjinet. Nuk ka fjallë matë madhe për e gjinit se fjallë bismillah. I qërën gjinit. Edhe ku ka dhimbje me fjallën bismillah, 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 të gjykë si ka dhimbje, gjinit, ma shumë të sulmojnë personin. Në qafë. Lyhet me vojtë të lirit, 40 dit lyhet me vojtë të lirit. 40 dit ka me lyhet trupin me vojtë të lirit, si mbas mundësive 3 dite. Me konë shumë smut, edhe 5 dite do të me lyhet trupin me vojtë të lirit. Kështu që vojë u lirit i damtan. Pastaj, mënyra që sunet përbalojnë gjinet ka të jenë ma e mirë, është vojë i u lirit me kryp. Mirët një gotë, qitet vojtë u lirit edhe qitet kryp trash. Edhe përzihet, është mirë të këndohet Elhami, Elhamdullahi, Eliflamimi, Tespidoaja, disa jetë e kuranora edhe ipet për me pi. Sunë e përbalon gjini ka të jenë ajë përsonë vetëm, ka me këthyje, edhe, qysh mu në dimi se gjini ka dalë, është një copë e vogërë, së kur me thonë, kelbaza i thojmi, edhe mundet me qitë pikat gjakët. Po kemi pas rastet, disa që kanë qitë edhe tjera sene, se sunë e përbalon, gjini shlejtoni sunë e përbalon. Po tane në edhojnë në terapinë, cilë është terapia e personit që shërot me terapi. 40 dit ka me ndëgju rukin e Kur'anit. Me ndëgjujse, 3 herë ndite, me ngjes mramje, me ngjes ndrika dhe mramje. 40 dit, kura e ndëgjan rukjet e Kur'anit, e pastran për i gjdo gjini, për i gjdo shëjtani, për i të sëri. Pasta e terapia tjetër, që është, me ngjes kur qohet, ka me pi një lukë vëjtulirit. Tes, me ngjes e pin, 30 minuta, asë nuk kanë, asë nuk pin. Mas 30 minutave, han edhe pin. Në mëramje, kur do në mëramje flajt, prap e merë një luk tes, vojtulirit e pin. Mo nuk han buk me pin, let pin qka dënë. Dytën dit e përdor vajin e farës zez. Muhammed Aslam ka thonë, kush e përdor vajin e farës zez, i shërën të nasmundet për posë dekis. Vajin e farës zez e përdor, qysh e ka përdor vajin e ulirit. Dytën dit. Këtë terapinë të vazhdon 3 muaj e 6 muaj ditë. Muhammed Aslam ka thënë, kush e përdor vojën e farës zezë, i shëron të nasmundet për pas dekjes. Po shumicën e njerëzve kemë që e kanë përdor 3 muaj ditë e 6 muaj ditë, kanë shëruar edhe krepsin, kanë shëruar edhe tumorin. Se këtu janë vojë u lirit. Allahu Gjallëzhi shënë e ka përmenë suretul el tur, vëtini vë zëjtun. Kur tash një person, ka mu lyme vojtë të lirit 3 dite, gjinët shejtanet, kur një person o lyme vojtë të lirit, sun e nga smojnë, sun e prekin trupin ati person, gërditen, si kurse me marë për shembol, ndoni kunder insekteve, ndoni bari, edhe dënë me nakafshu ndoni omës edhe largohet. Këtë terapie ka 3 dite me lyt trupin. Pastaj, terapia ma e mirë, e cila është, ma e forta, është me mbush kaden me ujë, të nëzetë, sa ja dërën trupi, me qitë 10 bardaka kryp trash, me qitë në katë, edhe me e këndue një pjesë tujet me qitë në katë, edhe me qitën 1 kg ufull të mollës tegër, edhe sider. Nëse që kjo personi cili është i prej kompesiret magjis, është i prej kompesiret magjis, do të më bu 5-6 persona me lonë një orë, nujë se gjinet, shejtanet, së në përbalojnë ujën e nëzet, ujën e ftoft, krypen së në përbalojnë, vojën e ulirë së në përbalojnë. Kështu që kjo person terapia ti në është një orë me netë në kodë. Po ka rastë nësë është shumë i prekon,
Aba vëtë vetë më jo bësë këna me mujtë me shtin kapë, se gjinin nuk e lenë, edhe janë të fortë, ta persona janë të fortë, atë shumë marrin fortë, sa që ndështa edhe 4-5 vetë jemi konë që i namunu për me i me ndalë, s'kemi mujtë. Terapia tjetër është të falet namazi, tjetë gjithmonë me abdes, për para se mëra me flejtë, është mirë këj përsan, shtratin ku e ka të bismillah, me fshi shtratin e vetërjet, bismillah, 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 me e falë, kone namazit jatsis, me kone me abdes, dhe të herë, me ndëgju ose me këndu të spido anë, pastaj kur këndohet, frutul ilhas, kul huvallahu, në fond, i fryën duart, edhe përshkon këtë trupin e vetë, tri herë, edhe kështu vepran, kur e këndën frutul, felikun edhe nasin, Muhammed Aslam ka thonë, është mirë, për para se mora me flejtë, te falë namazin e jatsis, të merë abdes, edhe për para se mora me flejtë, le të merë dorën e vete, bismillah dorën e djathë, edhe prej ku e qetë krytë, derin fëtë të trirë, bismillah, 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 se fjala bismillah i largon e gjinët shejtanët. Pastaj, nuk shtrehet krejt, pështetet në krevatin e vetë, edhe e këndon kul huvallahin për shambull. E audhu bilajim në shëjtan radim, sminar rahman rahim, kul huvallahu e had, Allahu samed, lem jelid, walem i uled, walem i kullahu fënhad. I fryn duart, bismillah, Allahu akbar. Tash e përshkon ftyrën krejt, derin fund, tri her. Kështu vepran kur të këndon edhe sruetul felikun edhe nasin. Edhe bjen më ram me flejt. Muhammed Aslam ka thonë, kur bini më ram me flejt, bini krajnë e djatë për me flejt. Edhe, tash se këta cilë t'jen prekun, pesirit për magjiz, i sulmujnë tash e gjinët, i shofin në ndër. Edhe, nuk ka asë një mënyrë që mundet gjinë shëtani me sulmue, këtë personit cili i ka vëpru kështë, se Allahu subhanu t'ala i dërgan 2 melek, edhe mbrojnë këtë personin dherin menqës. Falënderit shumë, Hoxh, për në fund, a mund është me jep edhe një mesaj për gjithë njerëzë cilët kam probleme, se ku munden mu drejtu, po edhe qka i kishe udhëzu këtë personat cilët jënë ose nga më posë probleme me sehire. Mesajë im është le t'i këthejhen kryusit. Wallahu, jetës si të duash, prapki me vdik. Duje kënë të duash, prapki mundapi tina. Dhe për shka të duash, kime dhonë logari për Allahu subhanu ta'ala. Mesajë im është, këthejhen i Allahu subhanu ta'ala. Allahu subhanu ta'ala e ka kryu gjenetin me shtë. 8 dyrë, 7 dyrë janë të mbyllora, e një dyrë, një dyrë është të hapur. Cila dyrë është të hapur? Dyrë e pendimit. Kur na thojmë estegfirullah, o Allah më falë, o Allah më falë, vërtet Allah i falë rëbë të vetë. Ti këthejmë Allahu subhanu ta'ala, ato vepra që ka kemi vepru dhe tash, me kate, të lusëm Allah një arabi, që Allah i të na falë me kate tana, të kërkujmë për Allah i të pendim, kërkujmë për Allah Gjereshanu me në mbrojton për gjithë dësirit, për gjithë dëmagjie, Allah e ka një emën, ja Shafi, Allahi o Shërus, për Allah e ka dhe një emën, ja Feta, që gjithë dërë që të ka mbyllë ty, gjithë rrugë që të ka mbyllë ty, gjithë dryqë që është mbyllën, vërtit hapet, e dhikër, namaz, ibadet, lexim Kuranit, ndëgjim të Kuranit, se vetëm këtë mënyrë mundemi me e shkatru shejtanin, se gjini, shejtani i prokupon ata njerëz që s'kan abdes, që s'kan namaz, që s'adhurojnë Allahin, që se besojnë Allahin, po ata janë vujtje në këtë dunja edhe në dëshkim në ahiret. E kështë lutë Allahu subhanu ta'ala, nëse këta persona kanë kësi simptome, le të shkojnë të njerëzit cilët i njofin vërtet ajetet kuranore, e njofin këtë lami me bogë rukje, me e praktikue ato që ka në kam supe nga meri sallallahu alaihi wasallam, mos shkujnë të ata njerë cilë nuk e njofin këtë lami. Alhamdulillah, kemi hoxhëlar, kemi rukegji,
edhe në Kosovë, edhe në Macedoni, edhe gjithë kun kemi, ju kisha thanon se këtë smundje vërtet vuani, po nuk e dini ku mu orientue. Orientonu, drejtohonu, të ata hajolar, të ata vlazën tonë, cilët e njofin këtë lani. E ju kisha përshëndet shumë për programin e juaj. Allahu ju dhash të mira në këtë program. Allahu ja plosov çdo dëshirë që i keni, që jeni ju ata të cilët ja keni bërë të mund shumë njerëzve me e kuptue edhe paka shumë mu informue me këto informata. Ta shumica e njerëzve vërtet kur ti ndëgjojnë këto janë më të kuptueshëm, e din ku më orientu, edhe paka shumë njoftohen me botën e gjinve, se shumë pak na dimi për ta. E ne lusëm Allah një arabit na mbron. Po vetëm mbrojtja me madhe është me Kur'an, me abdes, me namaz, me dhikër. E ju përshëndes të gjithve ata të cilët në ndjekin, edhe do të në ndjekun me fjallën më të dashur të banorve të gjenetit. Assalamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullah wa barakatuh.